Përshëndetje, super shik. Nuk po të sot të bësh pasarele aty, foto. Po ku të lënë rap, po? Ore, njëf ndonjë nga këto gosa të vërtet, duke në fytyrë e parë. Unë s'po njoh vetën timën. Jo, s'të pytam kot. I kam bot gjitha njësoj tani, si të vajtë do të njëra nga tjetëra. Ama i ke për bukur. Si po duket organizimi sot? Shumë bukur, shumë bukur. Dhe kjo është e parë që unë vishëm me smoking. Marshallah, unë jam veshur me... Unë të vishësh më shpesh. Pëlqej, duke mirë. Marshallah, marshallah. Je pjesë e përzgjedhur për çëm pjesë të jurisë sot. Tani. Ne kemi edhe mis keti që do të zgjedhim, e kemi zgjedhur më saktë, por sot do ta prezantojmë. Kemi zgjedhur, ndonjë inicial në këtu. Ja, ja, ja. Bile sa asnjë nuk e di. Po, e di çka thuaj se kjo transmetohet shumë vonë. Veç dy veta e dim, unë e drejtori i marketingut që është këtu afër, askush tjetër ke përzgjedhur dje, dhe si kemi thënë as asaj vet, askush tjetër nuk e di. Ke zgjedhur, keni zgjedhur si mis Kate një vajzë me gjëra të bëra? Pa rëndësi ka të bëra apo të pa bëra, sepse janë... Apo një bio? Dëgjoj, disi është çështja, do të thënë të gjithë jemi bio sot, sepse ai lart janë ca gjëra që mi ka deleguar. Ai lart e doktor Skerdi. Mi ka deleguar mua në mënyrë më të thjeshtë të mundshme, sepse nganjëherë jo gjë i del perfekta aty, siç nuk ka del perfekta as neve, por që përpiqemi të rregullojmë ato gjërat që si dalin mirë aty lart, e kupton? Ke drejt. Jam punë e Perëndis, e kupton? Punë e Zotit. Dëgjoj, është ndonjëherë shumë e vështirë që ti të ruash profesionalizmin momenti që ke një opinion tënd personal sa i përket vajzave. Tani po, Qa do të them? Qa do të më nxjerrësh? Këto e të roqë, qa do të më nxjerrësh? Jo, nga gotha. Këto do zgjidhje, ti, personalisht. Ne kemi zgjedhur, po nuk e... Ore, personalisht, po them, si skerd. Për qëfar, për nuse? Me kam nuse? Po jo për nuse, mor jo, për bukuri naturale shqiptare. A, nga këto që janë... Nga këto që janë këto. Këtu të këmisi? Po shkaron ty më shumë në sy. Po tani, po të ka visirë në një. Janë disa, janë të bukurat disa që... Ke qefti ti shohësh edhe s'ke qatë u regullosh ma, sepse i ka bërë e lartë perfekt e farë, kështu që në la po punë, ca vëndë. Ndërko, si me ndonë ti, a ka ndryshuar koncepti të bukurës në Shqipëri? Shumë. Për mirë apo për keqë? Për mirë, për fatë të mirë, për mirë, dhe përveç faktit që ka ndryshuar koncepti së bukurës, jemi zbukuruar shumë njerëzit. Kur e krahasoj për te operacioneve estetike, për te make-upit, për te çdo gjë tjetër, jemi përmirësuar si komb, jemi zbukuruar, jemi për më të gjatë, më të pashëm. Këtu më prekën stater, nuk jemi për më të gjatë. Dgjoj, një femër si puna jote, dikur, kur isha në fakultet mjekësisë, vështirë se gjeje. Po, vështirë se gjeje. Për nga bukuria, për nga gjatësia, për nga çdo gjë. Faleminderit shumë. E kisha për gjatësi në tërësi se ka rënë çik mesatarja e shqiptarëve të gjatë. Jo, janë zgjatur. Un kam çonin tim që po shkon 19 as 18 vjeç s'ka mosh. Janë zgjatur të gjithë. Sa mirë, kush lajmi mirë se ndjehat kundërtën, se nuk e di pse, por rreth e qark njohim vetëm çuna të shkurtër. Po, prica 30 i imi edhe ta prezantoj. Jo, thashtë të do thuje, ofrojmë operacione për zgjatjen e femurit. Ekzistojnë operacione, ne nuk i bëjmë, sepse janë të me. Nuk është as gjatësia, as bukuria, ajo që duhet të zërë vëndin e partë të kënjëri, as diskutohet. Si që ka pasaj njërës të gjatë e të bukur, se puna ime që s'kam bërë si gjatë. Okay. E tha vetë, sa gjë, s'ke falim dhe rritë.